Ja si është palati. Është më keqë do me thënë, këtu është kap një pjesë shumë e vogël. Unë kam përjetuar një gjë shumë të tmerrshme, jo vetëm unë, po me që jam unë këtu. Prisja nga momentin moment, jo prisja, i lutesha Zotit që o Zot, e dija që do vdisja, po isha nuk më dhëmë shumë, nuk e ndjej. Ishte një gjë të mërshme. Shpia u shkatarua është e pabanushme, shpresat janë të pakta për mos të në fare, edhe... Kështu... Të tjera si që shihni, thuaj. Kjo e gjitha sa po shikojmë tani, është banesa jote, po themi, në letra, se fizikisht nuk kam betur asgjë. Sa ko kishe që ishe futur në shtëpinare? Tre muaj. Tre muaj, dhe e doja shumë shpinë si çdo njeri. Prisa me pa durim, sa të mblidhja një shumë lekësh, që të blia ditë shkatëre, ditë shkatëre, ditë shkatëre, e admiroja atë shpi, por si shte e thënë, si shte e thënë,